libër mbi gjuhën e lashtive vjen në mënyrën më të mirë të mundshme nëpërmjet krahasimeve gjuhësore mbështetur në fjalor etimologjik serioz, realizimeve të autorëve të njohur dhe studimeve të Institutit të Lartë Gjuhësor, Universitetit të Oxfordit dhe atit të Cambridge-it e tjerë. Për më tepër, ky studim merr përsipër dhe trajton kryesisht fjalët kyçe të afta për të na çuar në përfundime të sigurta dhe seleksionim real të teorive manipuluese dhe spekulative, të cilat me apo pa dashje, përveç se nuk e ndihmojnë gjuhën shqipe, e dëmtojnë atë. Kjo përpjekje e sinqerte jona ndaj shqipes mrekullueshme do të ndihet te gjithkusht që do të ketë rastin të njëjtë me këtë votim. Ky studim mbi gjuhën i kryer mbi bazën e të dhënave shkencore dhe zyrtare të fjalorit frygjan nga studiues të njohur dhe institutet e larta gjuhësore universitare në shkallë botërore, ku të dhënat për çdo fjalë frigje jepen në gjuhën angleze, e duke pretenduar se ato i përkasin gjuhës greke, ju do të gjeni kuptimin e tyre të trajtuar fjalë për fjalë dhe do të shihni se ato flasin qartas shqip. Gjithashtu, në këtë punim shkencor filozofik, do të gjeni dëshifrime mbi shkrimet e larta fygriane dhe etruske, dhe po ashtu mbi monedhat e lashta Dardano-Iliro-Shqiptare të shkruara në gjuhën e Pellazgut, etërve tan pararendës. Pra, studimi sjell për gjithkënd një rritje, risi dhe progres përsa i përket gjuhës së lashtive. Pellazgët e fundit, gjuha tyre etimologji, është libri i dytë i Aleksander Hasanasit me studime kryesisht mbi gjuhën e lashtive. Ky punim shkencor dhe filozofik u realizua në sajtin e një pune të gjatë më shumë se 4 vjeçare. Baza këtij studimi janë autorët më të njohur, albanologët e huaj, gjuhëtarët dhe studiuesit si Beks, Friks, Kamarda, pastaj tanët si Konstantin Kristoforidi, Eçrem Çabej dhe plot studiuese të tjerë me të cilët do të njihemi gjatë zhvillimit të librit.